Daniela, të përshëndes, çfarë mund të themi në lidhje me këtë proces, emrat, kandidatët, risitë e të tjerë? Arbër, përshëndetje, në fakt pas pak minuta shpritej që të nisë edhe Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike, mbledhja e dytë e Këshillit të zgjedhur nga Komisioni i Rithemelimit, ndërsa përgjatë ditës së sotme krahas fjalës të Zotit Berisha, të sapo zgjedhur në krye të Partisë Demokratike dhe Zotit Edi Paloka, kryetari të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, do të votohet lidhur me 47 emrat e kandidatëve për antar të kryesisë së Partisë Demokratike, duke zgjedhur kështu edhe një organ të rëndësishëm drejtues në Partinë Demokratike, pikërisht kryesin. Në fakt në listën me 47 emra, mes të cilëve në fakt do të zgjidhen vetëm 20 prej tyre, ra në sy mbrëmjen e djeshme kur edhe u publikua, ra në sy emra të rikthyer në Partinë Demokratike si Josefina Topalli, Arben Imami, Arben Rizani e të tjerë, por edhe figurat të cilat ju bashkuan së fundmi në fakt Komisionit të Rithemelimit dhe Zotit Berisha, pra grupimet të Zotit Berisha si Ina Zhupa dhe Kasëm Amutaj. Pritet për të parë nëse këto do të jenë emra që do të përzihen përgjatë ditës së sotme përmes votimit nga antarët e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, ndërsa në listë mungojnë në fakt për shkak të pozicionit të tyre në Partinë Demokratike, emri i Albana Vokshit, për shkak se kjo e fundit është aktualisht kryetare e forumit të gruas, ndërsa Zoti Edi Paloka është kryetar i Këshillit Kombëtar, për shkak të pozicioneve që këta të fundit kanë dhe për shkak se zonja Vokshi synon që të ketë edhe një tjetër mandat në krye të forumit të gruas, duket se nuk do të jenë pjesë le themi e listës ditës sotme për të votuar të antarëve të kryesisë së re, por në rast se zonja Vokshi do të mbajë sërish le themi postin që ka aktualisht në Partinë Demokratike, kryetare e forumit të gruas, do të futet automatikisht në kryesinë e Partisë Demokratike, ashtu sikurse do të futet automatikisht nën kryetarët, sekretari i përgjithshëm dhe sekretarët e tjerë të Partisë Demokratike, të cilët do të zgjidhen në ditët në vijim nga ana e propozimave të vetë Zotit Berisha, që sigurisht nuk e ka mohuar që pjesë e këtyre, pra ekipit drejtues, të jenë emrat të cilët deri në këto momente kanë qenë pjesë e Komisionit të Rithemelimit në Partinë Demokratike, dhe duket se nuk do të ketë surpriza sa i përket të paktën emrave të të besuarve më të afërt të Sali Berishës që do të drejtojnë edhe Partinë Demokratike, të paktën nëse edhe gjykata do t'i japë të drejtë atyre. Për të rikthyer tek procesi i ditës së sotme i votimit, pritet që në fakt përfundojë brenda disa orësh, kjo për faktin se procesi i numërimit të votave do të bëhet në mënyrë elektronike. Partia Demokratike ka sjellë si një risi numërimin elektronik, teksa për çdo vot pra do të reflektohet tek rezultati përfundimtar më njëherë në ekran, të paktën sipas njoftimit të mëngjesit të sotëm të Partisë Demokratike. Ndërkohë, Daniela, një pyetje për sa i përket edhe pjesës tjetër që e kritikon ose kundërshton Zotin Berisha, janë të pranishëm sot në Selin Blu apo vetëm Komisioni i Rithemelimit po vijon atë proces që e konsideron normal për zgjedhjen e antarëve të kryesisë? Në fakt u pa edhe tek lista emrave, Arë, për që Zoti Berisha dhe Komisioni i Rithemelimit përpilua një mbrëmje më parë, 47 emra të cilët janë thellësisht në mbështetje të Komisionit të Rithemelimit, përveç dy emrave që ne lakuan pak më herët, pra Ina Zhupa dhe Kasëm Mamutaj, që gjithsesi u bashkuan Komisionit të Rithemelimit në kuvendin e datës 30 prill. Megjithatë, të paktën edhe përgjatë ditës së sotme nuk ka emra të tjerë kritik, për vetë faktin se edhe si antar të Këshillit Kombëtar Zoti Berisha ka lënë jashtë Këshillit Kombëtar edhe kritik të tjerë të tij, dhe duket sikur të paktën me zgjedhjen edhe të kryesisë por edhe organeve të tjera drejtuese qendrore në Partinë Demokratike po merr jetë edhe ajo që shumë shpesh le themi është artikuluar edhe nga analistët por edhe nga figura të ndryshme politike si ndarja e Partisë Demokratike në dy pjesë, sepse tashmë zyrtarisht kemi dy organe drejtuese paralele, dy kryesi paralele, dy këshillë kombëtar paralel, pra duket sikur Partia Demokratike po
funksionon në dy pjesë, paktën deri në momentin kur edhe do të thot fjalën e fundit gjykata. Ndërkohë, Danila, ti e përmendë pak edhe në fillim, ta sherm ndoshta edhe një herë për publikun, pjesa tjetër e organeve drejtuese të kësaj force politike, sekretarët, sekretariatet, do zgjidhen në ditën e vijim, apo është parashikuar në votim për sot? Jo, në fakt, sekretarët, nën kryetarët dhe sekretari përgjithshëm pritej që do zgjidhen në ditët të në vijim. Ditën e sotme do zgjidhen vetëm antarët e kryesisë që futen në këto organ të rëndësishëm të Partisë Demokratike përmes votimit të Këshillit Kombëtar. Ndërsa sekretarët, nën kryetarët dhe sekretari përgjithshëm do të bëhen pjesë më pas e kryesisë në mënyrë automatike. Nuk dihet pse në fakt Zoti Berisha nuk i ka prezantuar ditën e sotme ose të paktën nuk i ka sjell për votim ditën e sotme para Këshillit Kombëtar edhe këto emra, pasi do duhet që edhe këto le të themi të marrin edhe miratimin e Këshillit Kombëtar, sigurisht që do të ketë një mbledhje tjetër, por të paktën edhe në konferencën e ditës së djeshme Zoti Berisha nuk ka dhënë një përgjigje të qartë se pse le të themi po vonon edhe zgjedhjen e më të besuarve të tij, pasi duhet theksuar se në një parti politike pas kryetarit, nën kryetarit dhe sekretari përgjithshëm janë figurat më të rëndësishme që bashkëpunojnë edhe me kryetarin për të marrë edhe vendimet caktuara. Mirë, Danila, falenderoj për gjithë informacionet. Sa po të ketë gjërat e reja, do futemi përsëri bashkë në të transmetim të drejtpërdrejtë. Faleminderit.